Vetëm pak ditë në ndaj nga panairi 26 i librit, një ngjarje mbarkombëtare e kulturës që pritet me shumë interes. Me pothuajse 100 ekspozues, të gjithë do të kenë mundësi jo vetëm të zgjedhin libra që dëshirojnë, por gjithashtu të marrin pjesë në aktivitete, diskutojnë mbi problematikat e letërsisë bashkëkohore, përkthimit në gjuhën shqipe dhe shumë aktivitete të tjera me autorë dhe studiues. Disa nga të ftuarit e huaj që do të jenë pjesëmarrës në aktivitete të ndryshme në panairin e 26 të librit përfshin Lilian Thurami, futbollisti i shuar francez i cili do të prezantojë librin Mendimi i Bardh. Ai është autori i disa veprave të cilat trajtojnë temat të diskriminimit dhe ka disa çmime të rëndësishme për këtë veprimtari. Gjithashtu të ftuar do të jenë shkrimtari italian Alessio Puleo, shkrimtarja italiane Viola Ardone, një nga përkthyeset më të shuar italiane Ili de Carmignani, e njohur veçanërisht si zëri i Luis Sepulvedas, Roberto Bolanos, George Luis Borges dhe Giulio Cortazarit. Panairi i Tiranës është eventi më i madh dhe më i rëndësishëm në fushën e kulturës, që mbledh të gjitha ngjarjet më interesante të librit gjatë një viti.